Shpërtimi një ditë më parë në një fabrik gazi në Porto Romano ka detyruar banorët e zonës të largohen për disa orë nga shtëpitë e tyre, ndërsa para ditën e sotme, ata kanë zhvilluar një protest. Na rrezikohet jeta e fëmijëve tanë, deklarojnë të shqetësuar ata. Sipas banorëve, nuk bëhet fjalë për një rast të izoluar, por janë të detyruar të çojnë her pas here fëmijët në urgjencë, pasi vazhdimisht në zonë ka rrjedhje gazi. Kemi qenë në shtëpi, kemi qenë në gjumë, me gjithë dy fëmijë të mitur. Kemi parë një shpërthim gërdec i dytë në Porto Romano. Kemi marrë fëmijët vetëm telefona dhe rroba siç kemi qenë në gjumë. Jemi larguar. Ka qenë një shpërthim dita ditës këtu, ka shpërthime, ka era gaz. Ne jetojmë në një katastrofë. Ne jetojmë me frikë. Ne duam të ardhmen e fëmijëve tan. Nuk duam që neve nesër pas nesër të ngrihemi dhe t'ikim me vrap se o bo plasi, o bo. Sot o bobonetë, kemi pasur raste që neve kemi çuar fëmijët në urgjencë, ka pasur rrjedhje gazi. Dhe na kanë thënë mjekët e ka vetëm na gazi. Ne në gaz nuk gatuajmë. Në shtëpi neve gatuajmë koren, gazi na vjen na firma. Na firma, ju bëjmë thirrje shtetit, shteti të vë duart në zemër, të vit na i largoj këtë maskara. Këtë maskara që na erdhi këtu dhe po na merr jetën e fëmijëve tan. Nuk e di, jemi në rrezik të madh. Me gjithë dy fëmijë të vegjël këtu do shtrihemi derisa firma. Ti iki. Tu mbrapa nesh është fabrika e gazit. Na kemi erë para fabrikës gazit. Gazi ka mbrapa. Po ne o fabrika. Ka edhe erë, edhe dje ka pas incident. Tu kin hik kalamajt, kanë hik gratë, kanë hik njerëzit. E ku mor vesh. Në lajme e ku mor vesh. Ku me këshpia nuk e ku mëgjit. As gruën, as kalamaj. Dhe ministri e mjedisit të shikojë, i lejohet ki biznes në qendër të banome, në qësa jo i jep firmen, në të vazhdoj, por nuk është e drejt të jep firmen që të aktivizojë një biznes kundraliqëm, se nuk lejohet gazin mes popullit. Kjo zonë e banuar ka 25-30 vjet, të gjithë janë të banushëm, ka vite. Kjo zonë nuk është bërë asë një vestim nga asë një lëj shtetë. Qa kanë bërë për me forçat e veta, me çdo gjë të vetat. Ky biznes ka ardhë mas saj që shikoni ju këtu. Është një biznes shumë i rrezikshëm, është një biznes shumë e di shumë mirë se si funksionon. Hapat ne e din shumë mirë kishë që është atëror, se këtu ka qenë një levatrishë para kësaj. E para ka qenë një nish kimike si ka qenë një bombë tjetër. Pastaj erdhi një nish, një levatrishë lëkure, dhe shteti di shumë mirë se sa funksioni ka qenë. E di shumë mirë se këto banorë janë ngritur në gjithë kam me të drejtën e tyre dhe është larguar. Pastaj erdhi kjo zotria, me një bibliotekë se këtu do bëhej një fabrikë qumshti, shampoje, diçka që nuk ishte pa. Dhe banorët u zgjënjën dhe po të ishte për punë bombash, sigur e largoi vora, se ky biznes ka qenë vora. E di shumë mirë zotria, dhe e sigur i mori ato bombat i solli këtuaj. Si e mori nga vora ja solli këtu. Të njëjtin fat që ka pasë lavatrisja lëkurës, do ketë. Me vjen keq. Nuk kemi kundra bizneseve, nuk kemi kundra investimeve, po këta është katastrofë. Gardeci është diçka që mos përsërit, është gjyna për këtë popull, këtë padrejtësi që përbëhet. E dalim atje lozim edhe vjen era gazit. Ne lozim me bicikleta aty, ata vjen era gazit edhe ne nuk duhem të lozim atje. Ne do të rrim bydhur në shtopi, apo do të lozim. Prej vitesh kjo fabrikë operon në zonën e Porto Romanos në Durrës, ndërsa banorët shpjegojnë se aktiviteti i firmës rrezikon jetën e tyre, duke apeluar institucioneve të ndërhyjnë sa më shpejt. Në rast të kundërt, ata paralajmërojnë se do të përshkallëzojnë protestat.